Pas 2 orë ka përfunduar takimi mes kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti dhe kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotrit Isa Mustafa. Ky takim, i cili është mbajtur me dyert të mbyllura këtu në Kuvendin e Kosovës, është diskutuar rreth marrëveshjes për koalicion për bashkëvërisje ndërmjet këtyre dy partive. Ndonse ka përfunduar takimi, asnjë rapala as ajo e lëvizjes vetëvendosje, por as Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka pranuar të flasë para mediave dhe të tregojë se deri ku kanë shkuar pajtueshmëri për arritjen e marrëveshjes. Kujtojmë që këto dy parti janë duke zhvilluar takime për arritjen e marrëveshjes që nga përfundimi i zgjedhjeve të 6 shtatorit, mirë po duket se ndonse i kanë ndarë të gjitha dikasterët dhe ministrit, ata nuk po arrin të gjejnë një konsensus për postin e presidentit. Ndërsa kujtojmë se dje janë takuar këto dy parti në tentim për të arritur një marrëveshje, ka ardhur edhe një grup nga Gjermania për të bindur që të pajtohen për arritjen e marrëveshjes, mirë po ende nuk dihet asgjë se deri ku ka shkuar kjo marrëveshje. Kryetar! A mund të dikush të deklaroj Mustafa? Zotri Mustafa! Best. Yeah.